Mirëmbrëma dhe mirë se ju gjeta. Edhe fundjavë të mbarë, by the way. Po. Miqtë e larmit, për shkak se ky emision është i ngjeshur, jo se është i shkurtër, po është i gjatë i bollshëm, po me plot materiale, sa ashtu ka qenë dhe java. Do të fillojmë me një histori e cila është një happy end. Happy end, edhe kemi ekskluzivitet. Nuk e di pse e quajmë kështu. Ekskluzive, po mirë. Është edhe inkluzive. Historia e larmit. E alarmit. Është një histori që ka nisur në 25 tetnarit të këtij viti me një djalë i cili kishte ngelur jo vetëm jetim, po dramatikisht jetim, sepse njergu i kishte vrarë të amën, ishte pa nën, pa baba, pa motër, pa vëllaf, i pa regjistruar sekundi, zero. Pra, për shtetin nuk ekzistonte. Ndjekim përmbledhjen e këtij materiali. Mami, që kom dhe mami, ta ne kam marrë vështë, e mi bërë. Ti je fëmija saj familje me baba tjetër? Të të parin. A i pari tani, a mi e, as me nje, as nuk se njo. Nuk e dija se emrin as? I po emrin a di të kasa fet. A i ku jeton? Të më kanë thënë se jeton në Pishkash. Sa ku ke ti që ke ikur nga nga shtëpia ku jeton të nëna jote bashkë me njërkun? Kam, është kam edhe 3 vjetë, 4 vjetë, 5 vjetë. Ke shumë vite? Kam. Ata janë interesuar për ty ku jetoje? Po. E dinin ata që jetoje këtu? Jo. A ti si ke marrë vesh humbjen e jetës së nënës tënde? Po dëgjova në televizor. Si dëgjova? Po dëgjova, kishin thënë kështu, kështu, gjithë të gjitha këtu, edhe... Nëna jote ka vdekur pa e ditur se ku ishe ti? Dy ditë e net horrori janë përjetuar në një familje të varfër nga Librazhdi, e zbritur në Orikum në kërkim të një jete më të mirë. Shkatrimi ekonomik dhe verbëria xhelozisë kançuar bashkëshortin 37 vjeçar Shkëlqim Çeliku, që të vras me sende të forta gruan e tij Shtatzan Manushaqen, duke lënë edhe dy fëmijë jetim. Për të ngrënë ti ushi është këtu, pasi këta çuna të japin tjerë, na i kokon ai lek. Më japin të gjithë. Kokon ai lek, e 5 lek më dha ai. Ti zoti lokale, jo këta një tjetër. Dhe... Unë e për të ngrënë, po për të fjetur si e bëmë? Nuk këtë, po kështu, kam ftohtë natën, jam smurë, jam... Do më tregosh pak vëndin ku ti fleset, pak të vëndin ku ha e mësuar, po ku ke fjetur dhe? Unë të ajo, ku të thash, të... Të palestra, po është palestrës. Ku fleti tani? Ja, më fletë unë gjumë, kështu ja. Ta ato kartonat. Kartonat atje? Po. Sa ko kej që fletë aty? Ka po bëj shumë ditë, po bëj shumë muaj. Shumë muaj? Po. Pse dritë është këftot? Po. Ne të plëtsojmë disa të dhëna për ty që na duen për procedurët që t'i strehojsh një shpi fëmijesh. Data intervjisës, Mariglen Biemrin? Çeliku. Çeliku. Datë lindja? Nuk e mbanë më muajnë të paktën edhe vitin për të qenë. Së mërë më përë. Vendlindja? Qa? Ku ke lindur? Ami.
Në Librasht. Në Librasht. U lidhëm dhe kontaktua me drejtuesin e institucionit të shtëpia Zyber Halluli, 6-15 vjeç, duke marrë në konsiderat edhe fëmijën që është në këtë moshë për të përshtatur shërbimit. U bë një urdhërim mirënjohshëm pranimi nga drejtoresha e përgjithshme shërbimit social shtetëror. Kjo është shtëpia e fëmijëve Zyber Halluli. Përshëndetje zotri. Zonja drejtoresh, përshëndetje. Përshëndetje. Ariana nga emisioni Alar. Përshëndetje Marie Gleni. Tani ne do të ikim. U mësua me ty dhe vërtet do të na marr malli. Të dhe mua do të marr. Si? Të dhe mua do të marr malli. Dhe ty do të marr malli? Okej, ne do të vim gjithmonë dhe do të shohim, do të takojmë. Mirë se marr. Do të plus? Lëmë në shoqërinë e shokëve, të mësuesve. Më pafshëm shkrim. Mi po këtë emisione kam parë edhe njerëzit e Marie Gleni dhe mi njerë kanë njoftuar babajnë e ti biologjik i cili jeton në Greqi, por ka kryuar një familje të re në Shqipëri dhe babaj vjen dhe takon Marie Gleni. Të ndjekim materialin. Miqtë emisionit e Larën përshëndetje, këtu ndodhemi në ambientet e shtëpisë fëmije Zyber Halluli në krye qytet. Me Marie Glenin, historinë e Marie Glen Çelikut, ju e keni njohur për para disa kohësh në emisionin tonë, dërsa risit përsa i përket kësa historie vjojnë. Marie Glen, jemi në dhomën e takimit me prindrit. Dhe ti ke këtu në krah, në këto momente? Babi. Si ndjesh? Mirë. I lumtur. Je i lumtur? Në kohën që unë punoj në Greqi, me marrin në telefon familja, të Shqipëri. Në më thonë, ka dalë djali jotë, se ma për para e ndodhis, e dije që kam një djalë. Por ishte, iku nga, bëm, su, iku nga, unë nuk deshë të rinjë, nuk deshë të jetoj me mua, su, iku, në lindi djali që është tani, lindi, kja tje ku kënjerë ku, më mërë shpia telefon që më thonë tuk tuk e bërë është në kanal një doje, ishë grue jo dhe është vërë, si, është vërë. Po, djalin e ka marë ora njësë, e në tuk tuk djali ka përnuar që e kanë bërë pyti, ka thonë ke babë, kam ka thonë djali. Ha, po të dojë vjenë, shkonë të babi shkoj, u interesuash, edhe atakohet djalin në prillë. Adhish nuk, djali nuk ishte regjistruar në gjenin civile, se kemi gjenin civile në Qukës, nuk ishte regjistruar. Për arsye, se me 2001 që më kalin djali, gjenë 2006, ajo ekzistonë në dokumenta me mua. Në 2006 kam bërë shkurorizimin. Shkohën gjenin civile, jo, thaj, dua nga maternitet liberësit, më dhe në vetëm një certifikat lindje me BM-in që liku, me atje ku iku. Pra, nëna e Marie Glenit, le t'i shpjegojmë pak për publikun, e ka regjistruar Marie Glenin në maternitet, ta lexojmë pak çfarë lexon këtu? Zonjën Manushaqe Çeliku, ndërkohë ajo në atë kohë ka pasur mbiemrin Çeliku me dokumenta? Nuk e ka pasur mbiemrin Çeliku, e ka pasur Pecaku siç e kam unë. Në 2006 janë hequr mbiemrin Pecaku, është vënë Çeliku. Ndërkohë viti i lindjes së Marie Glenit është 2001-shin, shkohen në maternitet, thash, mërë në mësive, thash, mi jep një certifikat martesore në që se ka druzuar, thash, nuk kam kompetenës të ljude. Jo, thaj, aja, base kështu e pranoj, thot, aja api BM-in e linjës të djalit, ne, me këtë loj, thaj, me tepër, shkele nuk mund të shregjistrojmë të BM-in tjetër, të BM-in tënë. Në vitin 2006, ju thoni që keni bërë një divorc, apo jo? E keni me dokumenta këtë që? Me dokumenta nga gjykata.
divorc, dokumente gjukate se ka marrë gjenia civile, se atëherë bëri shkurorizimin në gjenin civile. Gjenin civile ju e keni ku edhe një herë? Në Qukës së Librazhit. Edhe sot vjen nga materiali i Librazhit, më thanë nuk asnjë duhet me vendim gjukate të bëhet ndryshimi i biemrit. Shkohen në gjenin civile Qukës dhe ai kështu më tha. Edhe unë i drejtohem, nuk e di gjukata institucionet tjera, nuk më tepër punoj Greqi me familjen me ato tarët nga Greqia. Fuqi tjetër nuk kam. Nuk jap dot. Nga tresë shumë nga tresë madhe, keq më vjen, po nuk kam çfarë të bëj më tepër. Më datë 26 iki në Greqi. Lejen e kam të kufizuar nga pronari. Dëshira juaj për Mariglenin cila është? Dëshira ime Mariglenin të vi ka familje ime. Dvi si gjithën, kam dhe një gocë, ka dhe një motër, kam dhe një djallë që sot i mësja, gruja më rapa. Ko, bashkëshortja juaj, është dakord? Shumë dakord. Në hërë iniciativën bashkëshortja kam arës. Shiku që kam, musit i kam, si s'po majtë dy të tjerët. Jetën në kavaj, në leket kavajs, musit i kam. Shumë të mjë akuzët. Këtë përcej moshën, ose dhe tani e marrë dhe në Greqi 3 moshë, turist. Se keq më vjen për Mariglenin që ka ndodhur gjithë kjo, ngeli pas shkollë. 13 vjet. Kur do vjen shkollai? Ju e kishit parë ndonjëherë Mariglenin? Jo, nuk e kam parë Mariglenin. Jam kam pyetur. Por njerë kuan Mariglenin më ka kërkuar 1 milion e gjysmë lekë. Po do sa fëti ta marrë Mariglenin. Unë thash nuk. Nuk blej unë fëmijë me leka. Mariglenin ku të rritët, le të vi. Mun ka arë një gjenë shumë shulliqë me herë, që do të dhajhoj. Kam imaginuar në Greqi, i tha thashtë të tyre të institucionit, imaginuar e shuetë të dhajhoj e Mariglenin. A më nuk e di e se do në këtë pozicion, që e mamaja Mariglenin të rritët, ja, nuk më shkonë në menja. Me erdi, i diçka shumë e papëjtur, shumë e ngrohët, djallë. Ed ho sentito nel silenzio una voce dentro me. E tornan vive tante cose che credevo morte ormai. E chi ho tanto amato dal mare del silenzio ritorna come un'onda nei miei occhi e quello che mi manca nel mare del silenzio mi manca sai molto di più. Dhe kjo histori u mbyll me happy end, pse? Me gjithse duket shumë e vështirë që babë e birë të bashkohen, që Mariglenin të largohet nga shtëpia e fëmisë për të bashkohen me familjen e tij. Jo, u zgjidh shumë thjesht, jo më larg se dje. Shkuam tek gjendja civile, nga gjendja civile na çuan maternitet, morëm certifikatën e lindjes dhe ja se si u zgjidh. Ndiqeni. Tani ndërsojmë këtë dokumentin, e morëm pranë maternitetit me datën e sotme dhe me bula. Nuk e dim si do të procedohet tani. Sa do të regjistrohet? Sa si problem? Do të regjistrohet Mariglenin? Po. Në këtë moment ne do fillojmë procedurën e përpilimit të aktit të lindjes Mariglenit. Edhe pse jemi me vonesë, le të themi pas 12 vjetësh nga lindja e tij, ne sot do ta bëjmë të mundur këtë gjë. Nuk ka pengesë ligjore, nuk ka sanksione, vetëm se përjashtohet nga përfitimi i shpërblimit prej 50.000 lekësh. Shpërblimi është shumë i madh sepse Mariglenin tani ka një orë dhe babain. Njëkohësisht babain dhe jam privuar të drejta për rrisimin në shkollë. Ndihma shëndetësore që mund t'i jepshe në rast se do kishte një sëmundje apo. Një nga liritë e drejta dhe njeriu si shteti shqiptar dhe ky i takojnë dhe janë të sankcionuar me kushtet. Thank you.
Ta marrësh vetë Marigleni certifikatën tënde, duke qenë se ke pritur kaq kohë ta marrësh? Faleminderit. Kjo ishte historia, miq dërguar, e cila u mbyll me happy end. Marigleni tashmë ka një familje, është në një trunk familjar, është ekziston si qytetar i këtij shteti nga dita e djeshme. Ne urojmë gjithë të mirë, siç na uroi dhe ai, po le ta ndjekim me gojën e tyre. Sapo kemi dal nga zyra gjendjes civile në komunën Qukës të Librazhdit. Zoti Safet, në dorë ju mbani certifikatën familjare. Tashmë trungu tuaj familjar i është bashkuar dhe Mariglen Pecaku. Mariglen Pecaku. Shikoni miqtë alarm, numri 5, Mariglen Pecaku. Ndërsa ti Mariglen banë në dorë, e di çfarë është kjo? Qeveria në lindjes. Si ndihesh? Mirë. Si e ke tani emri dhe mbiemrin e thuaj? Të Mariglen Pecaku. Mariglen Pecaku. Po. Ndërkohë Mariglen, ti duke u regjistruar, por duke u bashkuar edhe me babin tënd sot, ke çuar në vend edhe një amanetë në nënës tënde, apo jo? Çfarë të thosht ajo? Këtë të rritës, kërko babajnë tëndë të vërtetin. Dhe ti këtë gjë e bërë, apo? Pa. E bërë për njëri tjetëre. Dhe sot ju jeni bashkë. Njëmë shumë i lumëtur tani. Çfarë do të bëhet me Mariglenin? Do të vazhdoj të qëndroj atje, apo? Mariglenin do qëndroj të Pecaku, ke familja ime. Kini bëj një nërë për një fëmijë se ngeli rrugët. Gjënak për e morëve si të vërama, meri gjënak, ngeli rrugët. Va di shumë faleminderit për kanalit që është përpjekur për këtë veprim. Shumë faleminderit. Uroj suksese tani me familjen e re dhe në krah të babit. Shpresoj që të mos ndaheni kurrë. Faleminderit. Edhe ne urojmë gjithë mirë. Ishte një procedurë shumë e thjeshtë burokratike e cila u zgjidh dhe tashmë jetimi e ka babain e tij biologjik. Kthehemi tek hallet e përditshme, tek hallet e shtetit. E kemi nisur këtë javë me shtetin, jemi marrë me shumë gjëra të shtetit, po një gjë që mua më pëlqen ta kujtoj, është një rast i një gjyqi, miq të nderuar, që nuk është bërë kurrë. Një gjyqi nuk është bërë kurrë. Pse do thoni ju? Shkon një zotëri me inicialet RH, gjyqi, edhe thotë, më duket se gjyqi im ka këto prona. Shkon edhe i merr këto prona. I thonë, sikur si janë të tua, i thonë këti. Pse, thotë, po gjyqi jot e ka patur babain, Safet. Me inicialin S. Po, me S. Ky tjetri, që i ka pronat për vërteti, ka inicialin tjetër. Po. O, u thot ky? Nese, i merë, shkon për t'i marë, në gjykatë të gjëra. E merë prokuroria këtë çështje, pas i raporton. I dha zgjidhje. Po, pra, po, ky antikorupcioni, antikorupcioni në qeveri, i çon dokumenta dhe thot, ka shpërdorim detyre dhe vjedhje. Po. E merë prokuroria i thot, si është puna? Po. I thonë, faktikisht, sikur nuk janë kështu, thot arkiva shtetit. E pa, ka gabuar, thot. Nuk e dinte stërgjyshin, edhe mbyll çështjen. Mbas i mbyll çështjen,
Shkon episodet me të njëjtat letra, se këtra dhe dinte se e morën. Eri hap gjyqje. Ë, eri hap gjyqje. Megjithëse radhën e parë kishin thënë që elementet e këtyre shkeljeve janë veprave penale. Nëse ne shkojmë prokurori tham, o vlla, zotrit, s'kemi ne vlezër. S'kemi ai konfidenca. Po pra, dhe mund të ketë vlezër personalitet të shtetit, ne s'kemi. Jo, ne jo. Edhe vetëm ta pyesim i tham, po si ka mundsi? Mirë, e mbyllët herën e parë se s'kishte DNA. Si ka mundsi që vetë herën e dytë me të njëjtat dokumenta tash i ka DNA dhe ju e mbyllni sërish. I kemi lënë një email, një numër telefoni, nuk na kanë marrë, po për ta dokumentuar këtë shifeni. Përshëndetje miq, kemi ardhur te prokuroria rrethit të Durrësit. Kemi ardhur këtu për të kërkuar informacion në lidhje me një çështje. Çështjen e zotit Arben Tabaku. Është një çështje e cila ndodhet te kjo prokurori. Këtë çështje drejt prokurori Ndriçim Troplini. Erdhëm të kërkonim informacion dhe na than që ky prokuror nuk ndodhet në institucion. Ndriçimi ka një komisariat. Se nuk e ndodhet. Jo ishte, po ka ikur ka një gjësë në komisariat, s'mame, ka ikur në komisariat. Ne po lëm një letër kontakti, ja ku është, ju lutem na ktheni përgjigje sa më shpejt jetë e mundur. Emisioni investigativ Alarm, Ora News. Kemi lënë numrin e kontaktit dhe shpresojmë që na kthehet përgjigje sa më shpejt. Atëherë, ne erdhëm në fakt për të takuar prokurorin të kërkonim informacion dhe po na tha që nuk ndodhi. Kështu që lam këtë letrën, është pak e improvisuar me adresën e emisionit dhe numrin e kontaktit të gazetarit që jam unë. Ju lutemi që kur të vi prokurori, këti prokurori, Troplinit, ke çdo që të shkruajtur këtu. Edhe e keni parsinë të mbaruar. Okej, faleminderit. Gjithë mirë. Kalofshi mirë. Kalofshi mirë. Ne përgjigje s'kemi marrë. Po, nejse, histori që ndiqet normalisht, si do të ndiqet historia e vajtë të përdorët makinave miqderuar. Para se të kalojmë publicitet, do të shohim dhe intervistin që ka dhënë ministri i nderuar i mjedisit, sa po nisi punën, për çështjen që është bërë lëmsh i vajtë përdorët makinave, që normalisht duhet të shkojë. Kemi trajtuar gjithë javën, prandaj po i bijem edhe kaq si përciptas. Por kemi trajtuar gjithë javën dhe nga fillimi i emisionit mjedisin, po këtë çështjen e vajtë që është një kancer i gjallë, i cili digjet futet në përpunim në rrugëve, shitet ashtu si ç'është, pa e vrarë mendin njëri. Por ne kemi një premtim, prandaj edhe ne po i qëndrojmë të ministrit mjedisit, i cili ka thënë kështu për vajtën e përdorur. Kohët e fundit i kemi drejtuar vajrat e mbetur. Ju e njini sot situatën e kompanive që operojnë në treg? Unë sigurisht, siç dhe ju cilësova, falë dhe emisionit tuaj, jam mundur të njihem jo në brendësi të çështjes, pikërisht sot kam kërkuar një informacion më detajuar, jam i njohur para praktikisht, të jeni të bindur që o trajtimi i vajrave të djegura nuk do të përfundojë më në fura buke, nuk do të përfundojë më në vende anonime. Është një nga problematikat më kryesore, ndotin që sjellë vaj për dorë, po që dhe vajra të tjerë në qoftë nëse hidhe në thjesht një ambient, një tokë të e cila s'mund ta konsiderojmë tokë shterp, sepse çdo tokë ka çdo ambient ka një vlerë. Unë ju garantoj që kjo do të disiplinohet, do të jetë në mënyrë transparente. Pra, do të mundemi që të kontrollojmë sasirat e importuara dhe sasinë e cila duhet pra çdo gjë që hyn ka dhe një dalje. Dhe ne do mundemi në mënyrë transparente të evidentojmë ku dhe si shkoj ky produkt, për çfarë dorim shkoj. Nëse pra e konsiderojmë vajin mbetje, ai duhet si till të dalë i dokumentuar si mbetje. Nuk mundet dot të rihidhet në treg, të rihidhet naftës së makinave, se është ajo që sapo ja qesova që janë pastaj njerëzit që pa e kuptuar i kushton shumë më shumë se sa një taksi duhet paguajnë për mjedisin. Ne do mundemi këtë element shumë shpejt t'ju a japim në detaje dhe t'ju a shërëm. Nuk është vetëm kjo, si që dhe thash, do t'jem dhe t'jere element. Shpresojmë, gjithsesi unë e kam shënuar tek libri i premtimeve. E pështypjeve. Do të kthehemi shumë shpejt tani ka publicitet. Ja, dhe kemi sërish bashkë të ndërruar mish në këtë pjesë të dytë emisionin dhe alarm për të bashkuar. Po dhe jo për shumë kohë. Që ta themi? Jo, se pastaj mbarojmë dhe kemi të bëjmë në pushim. Në këtë sens e kishe. Mirë, do të... Po që ku e din qa sens e kishe, fot me pyt. Dojmë me...
Po unë mos të kuptoj atë që kam në krar, mirë. Si mund të kuptoj pasaj probleme? E mirë, ne kisha sensin që ja kam gjetë anën dhe punoj në dikaster. Kë ke gjetur? Anën. Dhe punoj me dikaster. E pas ke mirë. O, e ka fut... Unë të bute për tigani. Për nëjë parti, buda lash. Ku, ku? Në koje? Në koje? Do ka pështu nivellin e dytë, po... Po, sa pa gjë, problemi madhë. Po, unë e di që janë këtë urnista. Do t'ju mbroj Partia Demokratike, thuhet. Po, ju shpresa mbani, se vdes e para fundit. I fundit vdes vetë. I fundit vdes e robe, e vërtet, e vërtet. Tu më ke ndërmare punëtorve, bashkis, do me thënë. I kanë hequr. I kanë hequr normalisht. Pavarësisht angazhimit madh që ka që do t'i mbrojnë këta. Ta ndjekim. Kanar to gjë, na kanë kap. Në 12. Gjoja kush? Kush ju ka? Drejtori. Drejtori, inxhinieri. Ju punoni këtu tek ndërmarrja nr. 2. Bashkia këtu, nr. 2. Çfarë punë bënë? Punëtor zgare. Për sa kohë? Po gati 2 vjet. Gati 2 vjet. Keni pasur një kontratë? Kontrata zhjet, është çash. Se ne kena firmos kontrata. Ka dhonë ca letra, i kom këtu letra. Edhe kanë heqë nga puna. Kërkuat llogari, i pyetët përse ju kanë heqë nga puna? Pyeta. Tha që ju kom ka pulu. Unë ka kap 20 veta i thash. Nuk e kap 3 veta, sa kënë zhjetë i thash. 20 veta kanë qenu. Prike brigadier, dhe punëtori. Dhe kanë heqër vetëm 3 persona? Po, 3 persona kanë heqër. Unë kam fillu punë që 2005 në tu, mojë që të më thonë nga puna mu. Një kësish, unë isha dhe antaj i PD-s, dhe më thonë, kam punu dhe më thonë me fushatën e fundë, dhe më thonë, më majtë një mujë në punë, për sëri më në zori. Më falë, para një muaj kërë i mori në punë, firmosën në një kontratë? Po, kam firmosë kontratë, me ka si edha i engineeri. E keni parë se sa ishte afat i kontratës? Po, dhe më thonë, ne që isim, dhe më thonë, punëtorët që të thoshin këta, e kishim kontratë, dhe më thonë, përhershme, dhe më thonë, e vjetrit. Arriti më thonë që mu mumi karta identitetit. Më thonë, edhe i mora leje brigadier dhe shkova në polici. Po mor AB më thonë që sjellin letra, thotë që i pushu nga puna. Arsye? Arsye më thonë, i di fatmineze këtë punë. Për çfarë arsye më thonë e ka kthy? E keni pyetur drejtorin? Pse? E kam kthy mos ditë para syjsh më thotë. Edhe, kaq. Kaq. Se ai ndërmarrje domethënë ka kthy sipas shefit tu, por i vao domethënë, por i bëi thirrje Lurzim Bashës që ta shohit të çështë jesë se edhe ne kena fëmijë për të majt, pa shtëpi jena. Ta shohit të çështën e ti fatminezës se ka kthy ndërmarrjen privat. Partia Demokratike do të asistojë me të gjitha format ligjore, politike dhe çdo formë tjetër legjitime të gjitha ata që preken nga revanshi dhe nga firma anti-institucionale, e shprehur dhe e premtuar dhe konkretizuar me formën e turpshme të rekrutimit militantëve në faqen zyrtare të partisë së mazhorancës, ku Brukseli zyrtar besoj se u shpreh shumë qartë dhe për cilën Partia Demokratike ka një qëndrim fare të qartë, të mbështetet shërbimin civil, të thellohen reformat që e përmirësojnë atë, por jo fshesës në administratë. Ndoshta këta nuk nga që janë administratë se këta punojnë ke kanale zbllokues, mbase nuk i kap kjo pjesa e mbrojtjes. Po ose ne ndoqim këtë gjë shpejt e shpejt se po, jemi dhe mon. Po. Por ajo që na u duk një çudi e madhe se këta persona janë shkarkuar, pushuar nga puna thuhet. Në mbështetjen të nenit 156 të kodit të punës, thotë. Edhe citon, por zgjidhet më një herë me kontratës për shkaqet pa justifikuara. Dhe ne kemi zgjidhje e menjëhershme e kontratës nga e pa justifikuar dot e kontratës nga punëmarrësi, pra nga punëtori. Kështu që nëse ka zgjidhur punëtori, po. Për çfarë thua ndërprerjet marrëdhënieve të këtij? Këta duhet kishin gjetur një nen tjetër faktikisht, por ky do jetë ndodhur. Gjen, koha ecën. Pa diskutim. Rend, jemi tek rendja e kohës. Shkuam një ditë të marrim trenin për të ikur në Durrës, qyteti më të afërt. Kuptohet, nuk na ipën autobus. Të ndjekim se si shkohet në Durrës sot. Ky
Ky që po shikoni miq është autobuzi të cilin Bashkia e Tiranës ka vendosur për pasagjerët të cilët duan të shkojnë nga Tirana në Durrës me tren. Nuk është një shaka miq, por stacioni vjetër është prishur, që këta pasagjerë do të marrin autobuzin të shkojnë në Vlorë dhe më pas të marrin trenin. Ne do pyesim tani pasagjerët se çfarë mendojnë për këtë ndryshim. Përshëndetje, si kaloni, mirë jeni? Donim t'ju pyesim për këtë ndryshim që është prishur stacionit trenit dhe merrni autobusin dhe më pas trenin. Më lehtë, më vështirë, si ju duket? Për e sotin tim duket më vështirë. Mm-hmm, më vështirë. Mirë tani që verë, po kur t'jetë dimë? Mm-hmm. Si bëhet punë? Hip, to e zbritë të hip, po s'ditë që ka një vetë në mazëla, ja? Sa zbrit nga treni, kush t'i ike më parë? E të verë zeri vanda, e në vete jemi moshe thyrë dhe nuk këndrojmë do të nuk kemë. Ky është treni. Në Shqipëri ky është treni. Ky është tren. Si janë kushtet mirë? Oh, shumë të mira, mos e pyet më. Më mirë më vonë në Europë, ne dalim jashtë Europës. Se udhtojmë me këto trena. Ne një qytet në Europë që treni nuk e kanë në mes të qytetit. Çim të duash më? Okej, po udhtojmë edhe ne me tren. Kemi kthyer mbrapsht. Para 27. Ja pra miq, sa po zbritën pasagjerët nga ky është treni i parë, ha? Po, ky është jo i parë. Tani do marrim trenin tjetër, ha? Po. Ja. Si e shikoni miq, janë rreth 200 metra, pasagjerët duhet të ecin tek kjo rruga këtu, të kalojnë nëpër shina dhe të shkojnë tek treni. Deri tani kalvarin që duhet të ndjekin këta pasagjerë për të shkuar nga Tirana deri në Durrës. Me automjet duhen vetëm 30 minuta për të arritur në Durrës. Por të hypim dhe në tren të shikojmë dhe pa kushtet. Ke treni, unë dhe vazhdoj të insistoj që është më mirë të shkosh në këmbër. Po, mirë arrin edhe më shpejt edhe përderisa ke shkuar deri në Vlorë. Aty dalin. Po, kur thua. Mirë. Tapën se desho. I kemi rënë sirenës, kësaj gjë i kemi rënë këtë javë. Për një temë që ne kemi ngritur në këtë emision. Shkuam në pisk të Vapës dhe pam një qame të madh me autobuzët e ish uzinës traktorëve. 20 minuta, gjysmëor autobuzi. Shkuma njerëzve. U interesuam, quam dhe shkresë në bashkitë, në këtem përgjigje bashkia. Po, thot, ne morëm masa ndaj kompanisë dhe është rregulluar shërbimi. Ne si Shën Tomaj, vajtëm vendosëm gishtin plak. Plaka ishte mbyllur. Mbyllur. Ta ndjekim. 15:55 minuta e mbas ditës. Sa po iku autobuzi jonë? Ne këtë linjë mi që kemi trajtuar edhe ditë më përpara, dhe kemi ngritur një problem, se autobuzi vjen me vonesë. Koha që duhet prisje në stacion ishte nga 16 deri në 20 minuta. Të provojmë sot, të shikojmë më mirë, se sa do presim deri sa të vijë autobuzi tjetër. Kemi bujt gjithë verës, 3 mujtë e verës, neve kemi nejtë në përstacione. Tani është më mirë. Pashë edhe autobuzi ishte gati bosh, kjo ndodhë sepse vjen shpesh, apo ja? Ok, falem deri, do të thimë të mbarë. Ok.
Ja përmi që dëgjuat edhe një qytetar e cila po priste tek ky stacion, e cila tha se ka ndryshim. Vjen për rreth 70 minuta. Miq, mrekullia ka ndodhur, autobusi ka ardhur për 5 minuta. Shikojeni orën, shënon 16 mbasdites. Për vetëm 5 minuta ka ardhur autobusi. Edhe tabela thot që duhet vi për 4 minuta. Pra ka munguar vetëm 1 minutë. Ja ku është tek po vjen autobusi kësaj linje. Dielli vin dite pa shëmbe, jetë dhe brumi sal, më fëndon me ti, në usinë aksion, dhe në jetë, më e bukur puna dhe, më e bukur jetë dhe, kur jemi bashkë të dy. Ja ku erdi miqë edhe autobusi rradhës. Ora në këto momente shënon 16:05 minuta. Kemi pritur vetëm 5 minuta, pra u deshën përsëri vetëm 5 minuta. Nuk ishte një rastësi, është hera e dytë që presim, autobusi dytë që presim, dhe duheshin vetëm 5 minuta. Pra nga njëri autobus në tjetrin, në stacion duhem pritur vetëm 5 minuta. Ka një përmirësim të ndjeshëm, sepse 10 ditë më përpara duhet të prisje rreth 20 minuta. Më bukur puna del, më bukur jeta del, kur jemi bashkë të dy. Tani vjen vetëm 5 minuta. Me jo, jo më shumë. Ka që vjen autobusi? Autobus për autobus, do të merrim me trenin? Ajo, do të merrim me semaforin. Është një thirrje që ne i bëjmë qeverisë së re. Ju e dini, miq të nderuar, dhe ju që se dini, t'ja thoni atyre që e dini, që ditët e para, një pjesë e ministrave të nderuar dolën në teren vetë. Filluan të merren me punë. Tek tuk dalin ende në teren, dalin. Tek tuk. Lexova në statusin e një miku tim në Facebook, kishte dal krah për krah me Sajmir Tahirin dhe kishin daluar një makinë. Kishin vënë gjop. Sa bukur, sa mirë. Domethënë shpatullat punës direkt. Dhe me që del aty pranë Ministrisë së Brendshme, kur dali sot Tahiri mos i biri më për këtuke për të shkuar nga Myslimshyri, po të dali këtej nga opera. Të shohë do të shohë një çamet të madh. Është një gjë që ne ja e rregullojmë. Ja do ta ndjekim. Ja e keni këtu për natë. Është një tabelë që kur vjen nga sheshi Skënderbej dhe ngjitesh përsipër tek Avni Rustemi, thot ec vetëm drejt vëlla. Makinat kthehen. Tre çerku makinave kthehen majtas. Mirë, nuk le të kthehen. A zgjidh kemi kundër të majtas? Jo. Absolutisht. Por o të vendoset tabelë ose një semafor i rrumbullakës që thot ecni të gjitha, ose të ndiqet një rrugë 100 metra më sipër, rrotullohen zbresin këtej. Për respekt të shtetit themi ne. Leta, e pat, mbrëm, shifin edhe njerë sot. Këtu ndodhemi të kryqëzimi i ushtarit të panjohë. E shikoni këtë tabel, miq, kjo na detyron që të ecim vetëm drejt. Si mbas kësaj tabele dhe semaforit, ne duhet të bëjmë këtë rrugë. Ja pra, miq, shikoni drejtimin e shigjetës, e cila na detyron të ecim vetëm drejt. Ja pra miq e pat vet xhiron që duhet të bëhet nëse respektohet kjo sinjalistik. I propozojmë qeverisë së re ose të respektohet kjo sinjalistik dhe të bëhet xhiro ajo që bëm ne, ose të ndryshohet sinjalistika, sepse pjesa më e madhe e automjeteve kthehen majtas.
Përshëndetje, ti bësh për diçka? Sinjalistika thotë se duhet të ecim vetëm drejt, të them të shesh javë rustemi. Po, lufi shumë i madh, prandaj po i devijoj. Po si qëndron? Për shkak trafikut. Nuk e përballon rruga gjithë trafikut. Po çfarë duhet bëj? Duhet ndryshoj sinjalistika. Sinjalistika rregullosh, por shumë i madh fluksi dhe prandaj po i. Po cila mund të jetë zgjidhja? Të vizë sa më pak makina. Ah, më pak makina. Sa të lëvizin më pak makina. Një zgjidhje do ishte. Kemi mbritur tek rubrika e çdo të shtune, do të ndjekim backstage. Ne do pyesim tek sporteli i stacionit të trenit për do kërkojmë informacion kaq. E mjeteve të kompanive të cilat bëjnë mbledhjen e vajrave të përdorur. Përshëndetje miq, këtu ndodhemi tek ish stacioni i trenit në Durrës. Pse themi ish stacioni? Ish stacioni i trenit në Durrës. Kjo kompani nuk ka një impiant të mirëfillt të riciklimi. Se ku e shkon? Ne i propozojmë qeverisë së re ose të ndryshoj sinjalistikën ose çfarë ishte? Qetësi pak. Ndodhemi pranë agjencisë së kthimit dhe kompensimit të pronave. Na maskullora e voli xherxhi me goja. Oloni. Oloni. Këtu ndodhim tek një ndërtesë e braktisur, por nuk është komplet e braktisur sepse këtu brenda jetojnë Mishtelerën përshëndetje, këtu ndodhemi në plajën më të frekuentuar, në një nga plajët më të frekuentuar. Se e kujtë është kjo kompetencë, pra kush duhet marri masa që këta qenë mos rrinë rrugëve dhe të mos shumë. Mishtelerën, këtu ndodhemi poshtë urës së trenit në Rogozhin. Në fakt një denoncinim. Ka qenë gjithçka për sa i përket alarmit të nderuar miq, tani le të mësojmë ç'do të kemi në lajmet e orës 20. Do të na njoftoj për këtë kolegu ym Patrik Sadika. Mirëmbrëma Patrik. Mirëmbrëma Anja, mirëmbrëma dhe Armini dhe gjithë rishikuesve të emisionit Alarm. Shkurtimisht disa prej momenteve më të rëndësishme që do të kemi dhe të ndajmë me televizionin Ora News në edicionin qendror të lajmeve. Kryeministri, ish kryeministri Berisha është ndalur duke bërë një analizë të holl vendimeve të qeverisë nëpërmjet rrjetit gjithmonë Facebook, në rrjetin social, pra të preferuarin e tij tashmë, duke analizuar të gjitha vendimet e marra deri tani nga qeveria dhe i ka konsideruar të gjitha antikushtetuese. 10 minuta pas betimit nuk ka asnjë qeveri në botë që merr vendime, ka thënë ish kryeministri. Ndërkohë nga ana tjetër, për të ndalur përsëri tek pozicioni i zotit Berisha pas dorëheqjes së tij edhe nga kryetari i Partisë Demokratike, duket sikur ka bërë një diforcë fizik me forcën që ai ka drejtuar për 23 vjet, duke mos marrë zyrë në selinë e re, por disa metra më larg. Tërko nga ana tjetër, presidenti i Republikës Bojan Ilishani dhe kryeministri Edi Rama kanë udhëtuar të ndarë drejt New Yorkut, ku përveç se takimit që është organizuar nga Bill Clinton dhe që kanë ftesën publike të dy, do të jenë krejtësisht të ndarë. Pra vetëm Bill Clinton bashkon presidentin dhe kryeministrin. Tërko nga ana tjetër, kemi edhe disa zhvillime interesante që vinë, Said Dollapi, kreu i Qez Shpërndaje, administratori shtetëror, ka edhur poshtë pretendimet për një shkakim të tij, pasi sipas ligjit nuk mund të shkakohet as nga qeveria dhe as nga Ministria Energjetikës dhe madje ka pretenduar se duhet ta vazhdojë detyrën si ka punuar mirë. Gjithashtu kemi edhe një ide rikthim të idesë kryeministit serb Ivica Dačić për shkëmbimin e territorit. Mitrovica i shkoi Serbisë dhe Lugina Përshevës, Bujanovës dhe Medvedjes i shkoi Kosovës, që sipas tij është vetëm një mënyrë, e vetëm një zgjidhje për të dhënë fund tensioneve mes dy vendeve. Kryeministri Thaçi është rival, por jo armik, ka deklaruar Dačić. Ndërkohë do të kemi bisedën e mbrëmjes, i ftuar është nën kryetari i parlamentit dhe deputeti i Partisë Demokratike Edmond Spaho. Kaq, vetëm gjithsesi do të takohemi në orën 20. Faleminderit Patrik. Faleminderit juve.
Të nderuar miq, takimi i radhës me ne do të jetë të hënën në orën 19, ndërkohë ju kujtoj që për çdo problem që keni, dërgoni një SMS në 069 20 000 031 ose një email në alarm@oravisnews.com, sikurse mund të shkruani një letër ose të vini edhe vet në adresën Rruga Aleksandër Mojsiu, ishkin në studio për televizionin Ora News, redaksin e emisionit Alarm. Kalofshi një mbrëmje sa më të këndshme, një të diel fantastike. Muah, natën e mirë. Natën e mirë.